fight, you have to be young person, and with a certain age, you leave the job to somebody who's younger than you. And also to fight or to be a member of a military organization, it's better to be young and naive, maybe stupid, because you have to listen to some orders you might not agree with, and the older you get, the more you question this kind of orders. So it's much easier when you're 20 years old or 19 than when you're 35 or 40. Gjatë historisë, njerëzimi kishte shumë ambicie për territore. Të gjitha mos pajtimet, konfliktet e ndryshme fetare dhe etnike, luftrat e shumta midis popujve e bëjnë të qartë këtë fakt. Kontrollimin e sa më shumë hapësirave gjeografike, tokave, deteve, vendeve më strategjike për të jetuar e për të zhvilluar. Me kohë, njerëzimi po mësonte të kontrollonte këto ambicie, duke u munduar të respektojë të drejtën e kombeve për vetëqeverisje, të drejtën më qenësore për liri dhe barazi. Vitet e 90-ta, bota po festonte nga dhënimin e demokracisë në Evropë dhe çlirimin nga regjimi i egër komunist. Po fillon të një etapë e re, ku popujt u vun në shërbim të mirëqenjes njëri tjetrit për të jetuar në paqe. Kjo frym inkurajoi shumë vende të Evropës qendrore dhe lindore, të cilat në kërkim të lirisë dhanë shumë çka që kishin, pasurinë, më të dashurit dhe jetën e tyre. Arma më e madhe e tyre ishte morali. Në pjesën juglindore, Ballkani po përjetonte një periudhë të tmerrshme, plot gjak, dhunë, vrasje, zhvendosje, masakra, dhunime e spastrime etnike të dirigjuara nga ish Jugoslavia, e cila në emër të bashkim vllaznimit kishte filluar një luftë të ndyrë ndaj kombeve që e përbënin këtë shtet komunist. Gjithherë sa është bisedu në familjen ta, në është bisedu që nuk qëndrohet kështu ma me gjitha këto sakrifica që jem ka i bëm për liri edhe pavarësi, do të vi koha që duhet luftojmë. Dhe në moment të caktuar, unë e kom kuptu se nuk mund të vazhdoj të marë për asysh fëmirin time, të marë për asysh veprat e familjes time dhe poplit tim, atëherë unë ndjeva obligim moral që të vijë dhe të kontribuoj sa mund dhe di për popullin tim. Aparati shtetërori përbër nga Serbia, Mali i Zi dhe Maqedonia filloi një luftë të ndyrë ndaj fqinjve të tyre, duke shkatëruar mijëra qytete e fshatra,
duke lënë pas qindra mira të zhvendosur e të vrarë, e me mira të zhdukur të cilet akoma sot nuk janë gjendur, e duke ushtruar një represion të paparë ndaj qenjes njerëzore. I was 17 years old and I had to get the agreement from my father, which wasn't so easy. He was himself, he was in the German army, he served for 8 years and then left it because he was, I don't want to say he was a pacifist, but he didn't like so much shooting people. So he was actually against it when I came as a 17 years old to get his signature, but in the end he caved in and I joined the army with 17 years. Viteve të 90-ta ishte koha e përpjekjes së një populli për të sunduar mbi të tjerët, vitet e hegemonisë dhe regjimit më shtypës të kohës. Kjo dhunë detyroi shumë kombe të ish Jugosllavisë që të mbrojnë territoret e kombeve të tyre, formuan ushtritë të tyre, formacione e grupe të ndryshme ushtarake. Ata ishin ushtarët, patriotët e këtyre kombeve që vun vetën e tyre në shërbim të kauzes më qenësore, lirisë. Ja sam još bio u legiji, drugoj pukovniji u areji u Nimo, kad je When the war started in Croatia, I already was a colonel of the Foreign Legion NIM unit. I saw in the media what was happening in Slovenia and after that the desert storm. I asked to have a 1 month leave, so I decided to leave. I felt that it was time to go back to Croatia. What triggered me the most to come back to Croatia was a picture of a Serb peeing over a Croatian flag after the invasion of Plitvice, simply because the flag was Croatian. That scene was sufficient to see what people we were dealing with. That was the main reason I came back. Në të njëjtin kohë, në mars të vitit 1992, lufta u bart në Bosnjë. Ushtria e Jugosllavisë mbetur në bashkëpunim me forcat paramilitare serbe po ushtronte një gjenocid të tmerrshëm ndaj popullatës civile. Qindra mira të zhvendosur e mira të tjerë të vrarë e të masakruar. Jo vetëm vendoret po luftonin kundër padrejtësisë, kishte dhe shumë të huaj që u bashkangjitën për të luftuar ushtrinë serbe dhe grupet e tjera radikale që po e terrorizonin popullatën. Was just a calling, I think. I mean, why somebody becomes a doctor, why somebody becomes a construction worker, so it was just my calling. I don't think that was some conscious decision. It was just I saw some ads maybe that which influenced me in some way, but it wasn't a conscious decision, it was subconscious, so just wanted to become a soldier, checked it out, I liked it, so. Më 13 korrikin 1995, ndodh masakra e njohur e Srebrenicës, në të cilën u masakruan mbi 8.000 veta. Kjo situatë detyroi ndërhyrjen e faktorit ndërkombëtar për t'i dhënë fund luftës në Bosnjë, edhe pse nuk përfundoi tërësisht. Bosnia, we fought for territory, we lost a lot of people,
And just after Dayton, we had to give the territory back to the enemy. So there was no point, you know. And I think the situation in Bosnia is still the same. Not much difference, you know. There's no peace. There's some kind of ceasefire, but not real peace here. I think the mission is accomplished. Not completely, but along with the independence of Kosovo, there's a lot of has been done. I mean, it's a proud day for everybody. The war in Bosnia practically didn't solve anything. And for me personally, or for my comrades there, it was just this is the post-war depression, you can say. I mean, every soldier who fought in the war and was lucky enough to survive, he gets depressed after the war. It's a normal thing because life changes, it slows down, and you don't have your job, you lose your job practically, you know. Në mars të vitit 1998, Kosova, territori I radhës që kërkon të shkëputjen nga Jugoslavia komuniste, hyri në luftë. Luftën si a dëshiraj askujt në botë. Por sigurisht si ushtar ndjehesh krenar kur ti pret një armik I cili tenton të vras dhe ta marr tokën tënde, ta vras popullin tënd. Forcat policore dhe ushtarake të Serbisë mësyen fshatrat shqiptare të territorit të Kosovës, të quajtur Drenic, për t'u hakmarrë ndaj forcës gerile të quajtur Ushtria Shlirimtare e Kosovës, e cila në të vërtet pombronte familjet e veta. Si rezultati këtij sulmi, me 5, 6 dhe 7 mars u masakruan 59 vet të familjes Jashari, shumica gra dhe fëmijë. Shumë të rinj të cilët jetonin jashtë Kosovës në vise të ndryshme të Evropës e Amerikës, u vunë në ballë të kësaj rezistence, lanë gjithçka mbrapa, punën, familjet e tyre, miqt e më të dashurit. Në momentin e parë që kam ndëgju përmes një shoku tim shumë të ngushtë, që kam qenë 4 vite në gjimnaz bashkë me te, dhe më merë në telefon se të bek, vje keq, dua të jap një lajmë të keq, se të sot në Vushtre është vrarë Zahir Pajaziti, Edmond Hoxha, Hakim Zeynullahu, se të unë jam në rati, se puna shumë keqë. Dhe me atë lajmë, them sincerisht, shpirti më nuk ka qenë në Zvicër. Nuk më ka interesu qëtësia Evropës, as paqe e Evropës. Më ka interesu që unë sa ma shpejt të mund të vinë në Kosovë, dhe çfarë do kontributi që të mund të dhanë atë ku të jemë afër. Historia dhimshme e Kosovës bëri e honte fuqishme në botë, preku në ndërgjegjin e atyre që identifikoheshin me kauzën tonë. Populli u përball me vështërsi të mëdha për të ekzistuar si komb, për të mbjetuar si familje e për të marrë frym si njëri.
For me, there was no different. I mean, it's the same enemy, the same political background. I don't see a difference. And I didn't join the war in Bosnia for religious reasons. I mean, the Croats are Catholics. I'm a Catholic, but that wasn't any role. So just pure. I joined the war here for the same motives I joined the war in Bosnia. Even maybe additionally was that, I mean, I saw in Bosnia what the Serbs are able to, and it's something different. You see that on the news about some atrocities like Srebrenica, or if you see that for yourself. And that was for me also a turning point. When Srebrenica fell, I was very close. Në kërkim të lirisë, në kërkim të drejtësisë, janë ushtarët ata që përballen në betejë e ndërluftime. Janë ata luftetarë të cilët kudo që ndodhen, në shpirt e kanë vetëm një gjë: kauzën e cila I identifikon popujt për të kërkuar lirinë. Sinjali dytë, grosht për me hec. That wasn't the main reason I'm a professional soldier. I want to apply my knowledge. I want to fight in another war. I wanted like to be a milestone in my soldiering career. That wasn't important anymore, you know. Only important thing was to give my little contribution to that things like Srebrenica don't happen anymore. Shpesh herë kam provu që ty në shpirtin dhe mendjen e këtyre individve jo shqiptarë që kanë ardhur për të ndihmuar luftën e OÇK-s në Kosovë, pse luftojnë këta? Çfarë arsye, nëse unë kam marrë nga Zvicra të luftoj për vendin tim, është obligim moral njerëzor, por një gjerman? Dhe e kam kuptuar, sepse kemi qëndruar gjatë deri në përfundimin e luftës bashkë, që Roland Bartesko dhe të tjerët, po flas për Roland Barteskon, vjen për ta ndihmuar ushtrinë qlirimtare të Kosovës, duke llogaritur se ajo është një ushtri vullnetare dhe lufton për drejta të veta. Është bindur që OÇK-ja është në luftë të drejtë. Arsyeja tanima ishte e qartë, të luftohet kundër padrejtësisë, të luftohet kundër atyre që po masakronin popullatën civile shqiptare, t'i ndalonin ata. It was a very decisive moment in my life and still is maybe the moment in my life. Because before Srebrenica, it was kind of, okay, I'm a soldier, I like fighting, I fight in a war, it's maybe not my war, and of course I wouldn't have fought for the Serbs, something like that. I mean, if you fight, you need a cause, you know. I always could go back, and I wasn't completely emotionally involved in that, you know. And because I was a foreigner, still I was a German national, I could go back all the time and said, screw them all. But after 3 minutes, I changed a lot, because then I saw that it's very serious. And I remember when I came back to my unit, that was one moment I was sitting in a bar with some friends, and I saw that it just came to my mind, because it was a calm moment, and I had time to think that you can't go back anymore, because now your heart is in the whole thing. You know, it's not just a game. The game is over. Now it's a serious thing, because things like Srebrenica you cannot allow to happen. So that was one main reason why I came to Kosovo. It was not like soldiering anymore, you know. To be honest, all this soldiering, it's just a profession. Në kohë të vështira, në luftë për ekzistencë dhe mbijetesë, ndonjëherë njeriu zhvishet nga identiteti personal e njerëzor. Por
Një luftetar i vërtet, i cili vë jetën e tij në shërbim të lirisë, ai ka frikë për të tjerët, jo për veten. Duke qenë lider në një ushtri në kohë lufte, kjo e vështirëson edhe më tepër, sidomos kur duhet marrë vendime të mëdha. Vendime të cilat nuk e kupton çfarë do të sjellin në të ardhmen. Ka pas momente shumë të vështira. Kam qenë me moshë i ri, 23 vjeç, të marrësh përgjegjësi, të udhëheshën njësi të gjithë të armatosur që çdo gabim e fajson veten për ngjarjen, por do të theksoj një të cili ka qenë edhe i dhimbshëm, sepse në atë kohë kur serbët ushtarë dhe policët i dëbonin shqiptarë nga shtëpitë e tyre dhe i organizonin me mira e mira qytetarë në rrugën asfaltuar Mitrovic-Skënderaj, dhe neve nga pozicionet që qëndronim, i shifnim dhe nuk kishim mundësi as të luftojmë dhe as t'ju dhamë di, unë kam vendosë që ushtarët t'i deshin uniformat, t'i lonë armët dhe në rrobat civile të futen edhe ata në kolona për t'i shpëtu djemë të ri, t'i fusin në mal dhe që ata t'vinë dhe të strehohen në vende ku i kontrolën të UQK-ja. Është shumë shtirë, po ishte një vullnet, ishte një domosdoshmëri si e shif janë me sytë e mi dhe gjykoja me logjikën time dhe u këshilova me disa vars që nëse i lam në djemë të ri 25 vjetë, 30 vjetë këtë kolon, ata do t'i vrasin akoma pa rritë qytetin e Radhës. Shpesh herë, duke pushtuar territore apo duke ushtruar dhunë ndaj popullatës së vet, shumë ushtarë janë të bindur se po bëjnë gjën e duhur. Në këto raste kemi ushtrit shumë komshe të cilat kanë për qëllim vendosjen e paqes në këto territore ku ushtrohet represion ndaj popullatës së vet apo ndaj grupeve më të vogla etnike që jetojnë brenda këtyre shteteve. La funzione dell'esercito italiano, dei francesi, degli americani in Libano era quello di impedire. The purpose of the Italian, French and American armies in Lebanon was to stop the Israelis' attack on Palestinians in the city of Beirut. An operation took place between two factions, and in that circumstance I assisted in a real war, which means there were different war episodes during my time in Lebanon. Quella circostanza, però ho assistito alla guerra vera. Nel senso che nel periodo in cui io sono rimasto in Libano ci sono stati diversi episodi di guerra. Ho visto molti morti sulla strada, ci sono stati molti feriti nell'esercito italiano, ho visto bombe. I saw a lot of dead people in the streets. Many Italian army soldiers were wounded. Bombs were thrown on our cantonments and against Italians, against Americans and against French. Questa operazione è completamente diversa. Noi siamo intervenuti. This operation was totally different. We intervened as part of NATO when the war was over and we took part in peace building in that land and we tried to help the people get back to normal. In qualche modo di aiutare questo popolo a ritornare alla normalità. Eighth Army is in a slightly different posture now as a field army. They're also a war fighting command, but we're the only one that you're able to earn a combat patch, for example, so that makes us special. But we're also special because of the role we play in U.S. Central Command and for the United States Army. We are America's land force professionals who are experts in the Middle East and Central Asia. That's a special role. That's a unique role. No one else does that. And we have to be good at that, and we get better at that every single day. A unit that's deployed with us might come into Kuwait, but before they complete their nine-month tour, they will have been in Central Asia, they will have been in the Levant, they will have been in Egypt, and they might have been elsewhere in other countries around the Arabian Peninsula, but they're not fixed in any one location. The Army is available, it's accessible, it's flexible, it's responsive, these characteristics that I talked about. And they're the ones doing it. Small number of troops, huge impact. And we have to believe that, you know, committing 10,000 in engagement and cooperation like we do right now will save hundreds of thousands
in a conflict at a later time that we think we can avert by having relationships and deterrence right now. It doesn't matter if you are in the Dutch army, German army, French Foreign Legion. It's the same tactics, the same, not the same equipment, but it's very similar so that they can work together. And if you want something completely different, then you join a war. Dallon vullneti madh, dallon misioni që ata nuk kanë ardhur për të marrë tokat as kujt, as për të vrarë asken, po kanë ardhur për të mbrojtë fëmijë, pleq, familje, kanë ardhur për të mbrojtë popullin e vet nga një pushtues I cili luftonte vetëm për të marrë tokat e të tjerëve siç ka qenë pushtuesi serb në tokat e Slovenisë, Kroacisë, Bosnës, Kosovës. Kështu që profili I ushtarit UÇK-s në shqim të parë ka qenë një moral shumë I madh. Ndoshta UÇK-s ka pas tanke, topa, helikopter, po arma e tyre ka qenë morali I madh për liri dhe pavarësi pas gjithë atyre përpjekjeve që ka ndodhë nga gjithë parharsit e tyre, nuk kemi pas mundësi të kërkojmë së cilit ushtarë certifikatën e lindjes, diftesën e shkollës e qëfar nëzantës I ka qenë, ose nëse ka pas një profil ushtarak të kërkojmë edhe atë se qëfar është. Kështu që gjitha përpjekjet tana që kemi qenë në fillim të luftës e UÇK-s, kanë qenë që askujt mos I jepet arma pa e njohur atë. Një muj, dy muj, tre muj. Për ato armë çfarë ka pas ushtria shlindare e Kosovës. Që në kohët e lashta, kohët e kryqëzatave, ka ushtarë të cilët janë të identifikuar me religionin dhe tërë jetën e tyre ja dedikojnë këtij qëllimi. Në ditët e sotme, në shumë vende islamike, ushtarët ja dedikojnë luftën mbrojtjes së religjionit. Ata në të shumtën e rasteve flijohen me besimin se në botën e përtejme do të gjejnë parajsën. Gjithashtu, një ushtar ka synime dhe qëllime të ndryshme në raport me luftën, dhe jo vetëm lufta për liri është synim I të gjithëve. Në kohët moderne, njerëzit kanë motivet e tyre psikologjike a personale në raport me luftën. Amerikaja, Gërbjano, da kanon gjorki që Taliban dhe qasërë këbëri në kjo. We want people to know that we are fighting for our rights, and we have sacrificed many lives for this. We want Americans and other foreigners out of our country. 12 districts are under our control. History shows that whoever invades Afghanistan destroys themselves. The Americans should know this. Io non ho mai avuto il contatto o il contrasto con I have never had a contact or contrast with people who are not in uniform but who fight in a war or battle. So I don't know what to say exactly. E quindi non saprei dirlo con precisione. Ho letto tantissimo riguardo ai movimenti di coloro che I have read a lot related to the movements of those who want their freedom by not wearing the uniform but by aiming to achieve freedom. I truly have not had any contacts with these people, so I would not know how to give an exact answer. But, above all, I cannot judge a military soldier in a uniform with a weapon from a soldier without a uniform, but still has a weapon and believes in something that is his freedom. Con le armi, da un militare che la divisa non ce l'ha, ma che ha le armi, ma che crede in qualcosa come può essere la propria libertà. Përballja me një realitet të egër në kohë lufte e bën njeriu të njohë vetveten dhe të tjerët, ndoshta të bën njeriu më të keq apo njeriu më të mirë. I don't think that war makes anybody a better person.
Because you are the person you are. War can bring out the good things or the bad things in you, like every extreme situation. No. And especially for Germans, I mean, when you grow up as a German, the war just helps you to find out who you are, what kind of people you are, if you are a coward, if you are a good person. Because the war gives you opportunity to make good things and bad things. There's no law. There's no law. I think the war just makes you see people. And it's a lot about truth too, because the war, in one factor, it's like a moment of truth, because you see how somebody is. You cannot lie. If you are in a trench, enemy is attacking you, you cannot lie, I am the toughest guy in the world. Because I will see if you are the toughest guy. You see that. If you stay in the trench, then you are a tough motherfucker. If you run away, you can say whatever you want, you know? And this four or five people who stayed with me in the trench, well, not more. And I know that this guy I can trust for my whole life. I can trust with my life. They trust me with their lives. And it's something that you can't pay for that, you know? I mean, it's the most important thing, you know? I mean, the guys I spent the war with, we are still friends, all of us. I mean, almost every day we talk on the phone, everybody taking care of each other. So, it's a fantastic thing. You can't buy that. Përjetimet e shumta në luftë ndonjëherë e vënë njeriu para dilemave të mëdha. Nëse është apo nuk është lufta gjëja e duhur që po bëjnë, sidomos kur je një shtetas gjerman dhe lufton për një shtet që nuk është vend yt. I joined the war in Bosnia in summer 93, and that was in Mostar, and was the height of the war. I mean, that was practically I got my baptism of fire. At the very first day I joined the Croatian Defense Council, the Croatian Army in Bosnia, and it was practically, it was not the preparation phase. I mean, I came from Zagreb with a bus to Medjugorje, from Medjugorje with a bus to Mostar, joined the army there, and I've been practically, from the very first moment I touched the ground in Mostar, I was in war, you know, so there was no time to prepare or something. Was 24-hour war from the beginning, you know, and that was, wouldn't say traumatic though, but because you didn't even have time to think about something. And maybe after 2 or 3 weeks, when there was a calm moment, you were thinking, okay, what am I doing here, you know? Dilemat e tjera të mëdha vazhduan të jenë prezente edhe për një kohë, sepse gjërat ishin gatruar plotësisht, lufta kishte marrë një kahje tjetër, ishin hapur shumë fronte të reja e luftohej nga të gjitha anët. When I joined the Croatian Defense Council in Zagreb, there was a war with the Serbs. And then on my way to Mostar, to my unit, the war with the Bosnians, against the Bosnians started. So when I came out of the bus in Mostar, was a total chaos. That was exactly the day the war between the Croats and the Bosnians started. And even the Croatians, the Croats, they didn't know what was going on. It was complete confusion, you know. And after a week or so, it settled, and then the front lines became more clear, you know. But it was a mess, you know. I mean, for 1 week, nobody knew exactly what was going on, you know. Ishte një situatë konfuze për të gjithë. Kroatet luftonin kundër serbëve dhe boshnjakëve, po ashtu boshnjakët luftonin kundër kroatëve dhe serbëve. Ushtarët e huaj që kishin ardhur në Kroaci e në Bosnjë për të luftuar serbët nuk dinin krahun e kujt të mbanin. Ishte një kaos i vërtet. I didn't sign up to fight the Bosnians. I came there and the war just broke out, and in the meantime they were still fighting the Serbs. So that was just
I mean, at this moment, you don't care anymore. As soon that is things you have to decide before, if you can, if you have the possibility, you know. And as soon as you join an army, you have your uniform, you get your rifle, then the decision is made, you know. Kjo situatë zgjati edhe për një kohë derisa gjërat u bën të qarta. Oficerët kroat ishin ata që ipnin urdhra dhe vendosnin se në çfarë fronti duhej luftuar. I mean, you cannot join the Croatian army. Okay, I will join the army, but I won't listen to any orders which I get from Croatian officers. Of course you listen. I mean, and these armies, like Croatian Defense Council or later the KLA, they're very careful in issuing orders to the officers. I mean, you don't get orders like, take this hill, I don't care if you die, but you have to take this position or this hill necessarily. And that's the order. They are more like, you know, go there, look what you can do. If you can take the position, it's good. If not, but be careful, don't get shot. That's the kind of orders you get, you know. Like, it's the same in the German army. It's like more you get a mission. Me kalimin e kohës, derisa lufta po barte në Kosovë, gjërat kuptoheshin saktësisht dhe dihej se cilin armikët duhej luftuar. Tani nuk kishte asnjë dilemë se ana e kujt të mbahej. Because I knew that I was fighting for the right side. And the longer the war went on, the more you saw that you are doing the right thing. Because you see what the Serbs are doing, you see how they fight, you see their war crimes, you see their atrocities. And every day longer in the war was just a confirmation that I did the right thing. Not in Bosnia, I speak about the KLA, about Kosovo. Because in Bosnia it's a different story. But here I never had any doubts, I still don't have. I think we did the right thing, and I think everybody who was KLA can be proud of that. Kur I bashkohet luftës, njeriu nuk mendon çfarë do të bëj pas përfundimit të saj. Lufta mbaron, profesioni I luftëtarit nuk është I përjetshëm. Ndoshta është edhe një ndjenjë lehtësimi apo dilemat e një profesioni të ri janë shumë paradoksale në krahasim me atë të një luftëtari. I think when the war is over, you can start to think about what you're doing now. But I mean, as long as you are in the war, you're thinking about today. You don't even think about tomorrow because you don't know if tomorrow will be, you know. Të plagosesh është pjesë e të qenurit ushtar. Në momentet të tila, ndonjëherë mund të ndryshosh mendjen dhe të pyesësh për çfarë po lufton, për çfarë po e humb jetën. Mund të kujtosh se në vend që të luftosh gjithandej, mund të kishe qenë në një vend më të mirë. If you're getting wounded, the first thing you feel is you're relieved because it could have been much worse, you know. You think about once in Bosnia I got a bullet in my shoulder, and to be honest, the first thought I had after it calmed down the situation, of course, could have been 2 centimeters more up the bullet, then I wouldn't be here anymore to tell you that, you know. So you feel happy that you're still alive, and that's it. Unë personalisht kam qenë I plagosur gjatë një vit e gjysë luftë 4 herë dhe në momentet zaktuar që nuk e kemi ditë saktë si po ndodhë, unë për veten time s'kam ujtë me llogaritë që mund ta kaloj edhe këtë plagë,
Dhe atër lind dëshira për jetën, dëshira për njerëzit me tafërt, për prind, për familjen. Por kur e kupton që një vepër e juja sublime që ti të flijohësh për atë dhem, imposht gjitha ndjenja tjera. Herën e parë, kur jam plagos, kom thonë kur s'ka me luftu ma. Ka qenë qa që e dhimshme ti kësh prej kësaj botën, moshën 23 vjeç, nëse zgjohësh nga jo plagë. Edhe nuk t'ka lëndu shumë, kur s'ki më frigu? Kur s'ki më frigu? Ki më vra, po ti s'ki me thonë që ki me vdek prej plage, se ty t'ka ndodhë njerë dhe s'ke vdek, e pse po t'ka me vdek me dyten? I indoktrinuar dhe i trajnuar nga ushtria Gjermane për t'i luftuar sovjetikët, për her të par, Rolandi përballet me luftën e vërtet në Kroaci. Luft e cila nuk I gjasonte as pak trajnimeve ushtarake në kohë paqe. I mean, every soldier trains to fight. I mean, even in a peacetime army, in the end, you always you have to ask yourself, what I'm training for, will I ever be able to apply that? You know, and other questions. And in the end, that was one motive, or I would say a professional motive for me, was just to go there and see what's that all about, soldiering. In the end, a soldier is to fight the war and not just to stay in the barracks and train. On the other hand, was of course also a political motive. I mean, I come from a family which is traditionally a very anti-communist. Half of my family, they lived in Eastern Germany, and many of them, they spent a lot of time in prison, as political prisoners too. And I grew up as an anti-communist, and that was also one of my motives why I joined the German army in the first place, you know, because it was at this time the Cold War situation. But still, I mean, I identified the Serbs, and I still do, as the hearers of communism or communist ideology and everything bad which comes with that, you know. Të gjithë ushtarët trajnohen për të përdorur armatimet e tyre dhe për të përballur me situata të vështira gjatë luftës, por asnjëherë nuk e di me saktësi se çfarë situata janë ato dhe me çfarë do të përballesh në realitet. Mësimi I strategjive të luftës nëpër akademitë ushtarake mund të jetë I përafërt dhe më tepër teorik. There are three things that can happen to a soldier who joins the war. Bad things. That's one, you can get killed, you can get badly injured, that you rest a cripple for the rest of your life, or you can become a prisoner of war. There are things that can happen. And I think everybody who wears a uniform, he should be aware of that, you know. So it's a very bad thing. But in the end, you know, it could be you. And it only makes you closer to the person. It also, he is dead, so it's a feeling of closeness, you know, you feel very close. If this guy goes down the ground, you know that it could have been you, you could be with him, makes you very close. E anche il desiderio, ed è questo quello che fa il militare, il soldato, è quello di poter dare in fondo una mano agli altri. In the end, what a soldier does is to help others, and the other soldier should not be interpreted as somebody who attacks, shoots, kills, but certainly the opposite of it. A soldier is somebody who gives a hand, somebody who helps people, wherever he does to serve. Alle popolazioni in cui si va ad operare. E sicuramente le tre missioni che io ho fatto. The three missions I have served aimed exactly at giving something to somebody. This is certainly the most important part of the job I'm doing, and it's deeply the true motive I have done this choice, to be a soldier and then an officer. Il soldato prima e l'ufficiale dopo.
Humbja e miqve, shokve të luftës janë momentet më të vështira për një ushtar. Momente që nuk fshihen nga memoria për tërë jetën, sepse ishe shumë afër dhe kjo është fotografia e luftës. We lost one guy, Adnan Shute, was a very good soldier, and I remember his funeral, and we buried him on the same day, like it's custom here, and it was night, and the Serbs were very close, Serbian army, tanks everywhere, artillery, and it was, I think, the only calm moment, because we were fighting for 2 or 3 weeks. It was before NATO bombing. The NATO bombing started, and was all a mess. And the days mix, because you fight every day, you don't even know which month it is. It was sad, but it was also, how you say, it was very strong moment, because you saw all the guys who were there. They were the guys you could rely on, the guys who didn't run away. Also, there were civilians there. And that was very close. We were all very close. Like I said before, when you marry somebody, you become very close to him, you know. And that was a moment I remember all the time. Because it was somehow it burned in my memory, you know. M'vjen keq, por duhet ta them të vërtetën, besimi sigurisht ka qenë i madh të, të gjitha ata vullnetarë që kanë ardhur, kanë pas familjar, kanë pas vllau njësi, kanë pas djemagje, kanë pas kushëri shumë të afërt. Po sinqerisht ju them që besimin më të madh e kam pas në Roland Barthes. Kapitulli i dhimbshëm i historisë së Kosovës u përmbyll me intervenimin e NATO-s në Kosovë në qershor të vitit 1999. Mbi 800.000 të dëbuar nga Kosova, 15.000 të vrarë e të masakruar, 5.000 të zhdukur, 20.000 gratë e dhunuara, 100.000 të plagosur e të maltretuar, 1.100 vendbanime të djegura, 200.000 shtëpi të shkatruara, rreth 10.000 fëmijë ngelen pa prindër e qindra mijëra të tjerë pa ardhmëri të si. Fundimit e luftës në Kosovë, Roland Bartecko u dënua me 20 vjet burg. Ky duhet të ishte një fakt që t'i thyente atij moralin dhe të vinte në dyshim tër kontributin dhe sakrificën e tij prej ushtarit. I can make the difference between my own personal life and Kosovo, and I don't mix that, you know. I cannot say I'm disappointed about the situation in Kosovo because I am serving a prison term. That is my personal tragedy, but it has nothing to do with Kosovo. I still can be happy that if something nice happens in Kosovo, you know. And I think people don't appreciate that too much, you know. Yesterday there was a 100th state that recognized the independence of Kosovo. That's a nice thing. That's a big number. Look at the newspaper. It's in the front page this small. You know? People should appreciate what they have, and this is a mistake. Since I came to Kosovo, there's nothing I regret. Absolutely nothing. I always said the only thing in my life I regret
said I didn't join the war in Croatia in 91, but I was still with the German army, so I couldn't. And no regrets. And it doesn't matter. I mean, you fight for a cause, then you give your life in the hand of this cause. So if the cause is going well, you feel good. If the cause is not going well, you feel bad. It has nothing to do with your own private life anymore. I mean, I was ready to die for the cause, so that means automatically that my own life has not the importance anymore, or my own well-being. Të jesh ushtar nuk ka rëndësi uniforma që vesh, organizata apo ushtria të cilës I përket. Rëndësi ka ideali për të cilën je I gatshëm të flijohesh, të luftosh, të vdesësh që të tjerët të jetojnë. I vështirë, ndoshta pas luftës një jetën time, ka qenë kur unë kam vendosë që mos të quaj të braktis, po që të ndahem nga uniforma edhe të kaloj në jetën civile. Me të thanë sinqerisht që më merë mali për uniform edhe atë shpesh. I think the difference between a soldier and somebody else is that a soldier is ready to die. And that's the whole thing, because you can fool yourself, but in the end, war is about killing and dying. Especially, it's more about surviving than killing people. So I think that's the main thing. Soldier means you're ready to die. Strategët e mëdhej të luftës si Konstantini I Madh, Akili, Skënderbeu, Aleksandri I Madh, Napoleon Bonaparta, Ademja Shari e të tjerë, janë ushtarë të cilët ndërtuan historinë e kombeve të tyre dhe ndikuan në ndryshimin e historisë njerëzimit. Çdo komb ka të drejtën e territorit të vet, të drejtën e veçqeverisjes pa cenuar liritë dhe të drejtat e kombeve të tjera. Çdo individ ka të drejtë të jetojë lirë në mënyrën e ti, pa dëmtuar tjetrin në mënyrë direkte apo indirekte. Dhe, kur të arrihet ky ndërgjegjësim, njerëzimi nuk do të humbë asnjë ushtar në asnjë luftë apo konflikt tjetër. Ushtarët do të jenë heronjt e paqes universale, heronjt që shpëtuan botën atëherë kur ishte nevojshme, atëherë kur njerëzimi kishte më së shumti nevojë për paqe dhe liri të përjetshme. I tillë ishte Roland Bartecko. Ai vuri zemrën e tij në gjithçka, sepse ai është një ushtar I vërtet, e ushtarët janë rojet e lirisë.
time to strap our boots on. This is a perfect day to die. Wipe the blood out of our eyes. In this life there's no surrender, and there's nothing left for us to do. Find the strength to see this through.